Bora Zemani, ditën e sotme, shihet në krah të një mashkulli. Ajo del foto me mikun e saj, por kërkesa është mjaft e veçantë e pazakont. Ajo u kërkon fansave të saj që të mos i bëjnë follow në Instagram mikut. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi nuk dëshiron që të jetë një personazh i ndjekur nga fansa të shumtë dhe i pëlqen privatësia që ka krijuar deri më tani. Kjo gjë sigurisht ka habitur fansat, pasi sigurisht të gjithë ata duan të ndjekin miqtë e përbashkët të moderatores Bora Zemani, duke ditur më tepër rreth ditës së saj dhe pse jo, të shohin foto të publikuara mbase në një moment mund të arrijnë të gjejnë copëzat e ditës apo të jetës së Bora Zemanit për t'i ndarë ato me publikun e gjerë.